është realisht e jashtëzakonshme se si opozita sot ka kurajon të na akuzoj për gjithë shka ndodhi me Qezin, pasi ishin ata që sot akuzojnë cilët bërë një privatizim skandalos në favor të Qezit, ju një dëshmitar se Partia Socialiste në opozit e ka denoncuar të privatizim dhe ka paralajmëruar dështimin e sigur të ati privatizimi dhe përkeqësimin e sektorit, gjithë duhet amësojnë nga anë tjetër se të paguash energji nuk është thjesht të paguash një detyrim për atë që konsumon, por të investosh, të marrësh pjesë në një investim të domosdoshëm për rimëkëmbjen e rrjetit të amortizuar të shpërndarjes, për rritjen e cilësisë shërbimit që meriton nga ana e kompanisë, për kalimin në ekonomi, pra në funksionin tënd si konsumator, unë duhet i kërkoj sot ndjes dhe një ndjes të ndjerë dhe të sinqertë. Çdo qytetari që paguan dhe nuk merë furnizimin e rregullt me energji. Çdo familje që përjeton shkëputjet energjisë në këto ditë ngarkuar edhe nga një mot jashtëzakonisht i keq, edhe pse paguan. Çdo biznesi që ka pasur ndërprerje energjie gjatë këtij viti për shkak defektesh teknike të shkaktuara nga një sistem shpërndarje i lënë prej vitesh pa asnjë investim dhe pa asnjë kujdes nga shteti. Rritje e çmimit të energjisë do të thotë rritje uniforme e çmimit. Do të thotë që nga çmimi mesatar që kemi sot, për para se të hynë në janar çmimi i ri, prej 10.6 lek, të ngjitemi më lartë. Për gjithë, kjo nuk ka ndodhur. Për kundrazi, çmimi mesatar për gjithë është ulur në 9.5 lek. Rritja e çmimit, e cila rezulton për një fash të caktuar, nga heqja e fashës mbrojtëse, ka marë adresimin e duhur moral dhe financiar të qeverisë.